Gjykata e posaçme antikorrupsion vendosi të lërë në fuqi masat e arrestit të dhëna në munges për 9 personat e marsit të pandehur për inceneratorin e fjerit. 7 prej të prangosurve do të presin hetimin e mëtejshëm në masën arrest në Burg, përfshirë këtu edhe ish ministrin e mjedisit Lefter Koka, ndërsa 2 të tjerët në masën arrest në shtëpi. Pjesa me e madhe të arrestuarve janë antar të komisionit të prokurorimit për inceneratorin e fjerit. Hetimi që ka filluar 2 vite më parë, hodhi dritë mbi shoqërinë Integrated Technology Waste Treatment në Fier, e cila ka përfituar në mënyrë të palishme koncesionin, duke i dhënë si rryshfet mbi 146 milion lek ish ministrit Lefter Koka. Skema që është përdorur është e njëjtë me atë të Elbasanit. Kompanitë ndryshme kanë lëshuar fatura fiktive për punime që në fakt nuk janë kryer. Ndërkohë, në kuadër të hetimeve, SPA ka sekuestruar edhe disa prona me vlerë disa milion euro.